Patër Zef Plumi. Patër Zef Plumi lindi me 28 gusht të vitit 1924, ku u pagzu me emrin Prek. Ishte i biri Gjetotomës dhe Luke Miraj. Fisi i Prekes kishte të banin e qaftë të thorës së Bogës mes Shkrelit dhe Shalës. Gjatë fëmiris takoi Patër Gjershfishten dhe Patër Anton Harapin, që i kishin ardhur me ishte të bani tyre ndërbjeshk. Gjatë ati takimi, Xhaxhaju thot fretërve se djaloshi kishte shprehur dëshirën të bëhej frat. Me atë rast, Patër Anton Harapi i jep një medalion të Shen Franciskut që ta mbante në qafë, duke i thënë që ta ruante me shumë kujdes, në mënyrë që kur të shkonte në kolegjin franceskan, ta paraqitte atë. Patër Zef Plumi, i bindur për meshtarin, në vitin 1929, bahet nxënës si dom Alfons Traktit. Në vitin 1931, hyn në kolegjin franceskan të Shkodrës, kolegj në të cilin jepnin mësim personalitetet më të shquara të kombit shqiptar, si A. Gjershfishta, Patër Anton Harapi, Patër Gjon Shtakull dhe të tjerë. Patër Zefi merr formim klasik në filozofi, teologji, letërsi dhe përvetëson mjaft gjuhë të huaja, si latinisht, italisht, frangjisht, gjermanisht dhe greqisht e vjetër. Patër Zefi ishte 22 vjeç kur me 14 dhjetor të vitit 1946 arrestohet dhe dënohet me 3 vjet burg, dënim që e vuajti pranë burgut të Shkodrës dhe në kampet famkeqe të Bedenit, në Myzeqe dhe në Maliq. Shkak për arrestimin e tij, sipas Patër Zefit, edhe pse ishte më i ri ndër të arrestuarit, ishte prej të qenit sekretar personal i provincialit. Sa po u liru nga burgu, Patër Zefi kthehet në Kuvendin franceskan, kur negociatat mes kishës e qeverisë u qetësuan. Në vitin 1958, shugurohet me shtar, saktohet në fillim si i besuar për të dërguar ndihmat priftërinjeve në për kampet e ndryshme. Metej, për 12 vjet shërben si me shtar i Dugaxhinit me qendër në Shosh. Në vitin 1967, arrestohet dhe për 23 vjet vuan dënimin në burgjet ma famkeqe të Shqipërisë. Patër Zefi doli nga burgu me 11 prill të vitit 1989. Fillon me shtarin të kisha Shnandot në Tiranë deri në vitin 1997, ku u njoh dhe me Nan Terezen, të cilën e përcolli për në Shkodër ku mbajt dhe mesha e parë në katedralen e Shkodrës. Presidenti i Republikës së Shqipërisë Alfred Mojsiu në vitin 2006 e dekoroi Atë Zef Plumin me urdhrin nderi i kombit.